Në bibliotekën e qytetit të Ferizajt sot u promovua libri Një shqiptar në Cia i autorit Bashmir Xhemaj. Pikërisht në ditën botërore të librit u zgjodh të promovohet ky libër i rrallë biografik i ngjarjeve të kohës së luftës që prek vitet 1943-45. Destan Berisha, krye personazhi i këtij libri, i cili kishte luftuar me grupet nacionaliste gjatë këtyre viteve dhe më pas arrin të bëhet pjesë e Cia në një operacion sekret të amerikanëve për të rrëzuar Enver Hoxhën në Shqipëri. Gazetari Bekim Kupina, njëherë ishte vlerësuesi këtij romani, pohoi se autori na ka sjellë një libër të ri, një dokument i cili do të shërbejë për çështje studimore për ata që merren me çështje historike. Sot Bashmir na ka sjellë një titull të ri, domthonë edhe në një përvojë re në analet e letrave shqipe, një dokument i cili sigurisht që do të shërbejë edhe për çështje studimore për ata që do të merren me aspekte historike. Natyrisht, sa herë që përmendet Amerika, është një binom i pashmangshëm dhe në vetë dije e kemi edhe Cian, do më një shërbim i fuqishëm botëror i inteligencës, aq më pak kur në kohën në cilën ne po jetojmë, në ditët e fundit, është zhvilluar një debat i hapur për rolin e shërbimeve sekrete në Kosovë, një farë analogjie e cila do të na ndihmojë ndoshta për ta shtjelluar edhe më tej përmbajtjen e librit të cilin e sjell sot Bashmiri. Një shqiptar në Cia është një rrëfim autentik, domethënë si që thotë edhe vetë autori, i intriguar nga familia e tij, nga rrëfimet për destanin, personazhin kryesor të librit të Bashmirit, i cili nuk kanë qëndruar indiferent në relacion me rrëfimet që i ka dëgjuar në fëmiri, por i ka grumbulluar copëzat dhe i ka bërë në një libër bashkë me dokumente, faksimile dhe fotografi të cilat e sjellin një rrëfim autentik për një shqiptar që ka shërbyer në shërbimin inteligjent amerikan dhe të cilin është përpjekur që në mënyrë sa më autentike ta sjell para lexuesit kosovar. Ndërsa shkrimtari Afrim Demiri e vlerësoi këtë libër si shumë të veçantë. Gjatë leximit të librit un kam tërjekur shumë parabola, të cilat shkrimtari ka krijuar, ka thënë ai. Shikuar nga aspekti i publicistikës dokumentare, ku me tënd të unë spaku e klasifikoj këtë libër, ngjallën shumë dilema. E para, prej asaj që është, besoj që ju ka rënë dëgjoni se paragrafet e parë të historisë mbasi shkruan nga gazetaria. Në këtë aspekt, do mos na imponohet një trekansh në cilin besoj që është gjetë dhe vetë autori Xhemaj, trekanshi historia, letërsia dhe gazetaria. Këtë trekansh, për diken, do tjetë do mos barabrinish, po për diken nuk do të thotë që është. Unë nuk mendoj që mund të ruën do një barabarsi, për arsye se njëra tjetëre si japin, por zakonisht ka një shkëmbime një lidhët e fëqishme mes këtyre tri fushave shumë interesante për jetën jo vetëm sociale, por edhe historike të popullit. Historiani Ylber Hysa e përgëzoi shkrimtarin duke thënë se ky libër ka pesh historiografike në një stil shumë të kapshëm, popullor dhe të lexueshëm, duke e radhitur dhe krahasuar këtë libër biografik me disa nga veprat e historianëve të huaj. Ajo që bën Bashmiri si novitet për këtë hapësinë tashmë është një trend i etabluar në botë, që i sjell libra apo tema me peshë historiografike në një stil shumë të kapshëm, i thojza popullor dhe të lexueshëm, dhe këtë e bëjmë tashmë një kohë të gjatë historian me nam si Mark Mazover, Crowley, Malcolm, të cilët duke lënë anash aparaturat shkencore mundohen që ta bëjnë të kapërdishme një tablo historike të ndërthurur me para njohuri. Dhe kjo është pikrisht ajo që ka bën Bashmiri dhe për këtë seriosisht duket ta përgëzoj. Për faktin që jo vetëm merr guximin të sjell një temë kaq komplekse, po që ata e bën në mënyrë kaq plastike dhe duke folur për të, ai nuk përdor mbiemër në aspekt gramatikor. Kjo është vepër pacilësor. Dhe besoj është shumë e rëndësishme për lexuesin i cili duhet të qaset i zhveshur nga ndonjë paranjohje apo para përcaktim, qoftë ideologjik, qoftë personal, qoftë i ndonjë simpatia apo antipatie, sepse kjo është mënyra vetme për ta sjellur një kompleksitet temash i cili ndërthurë këtu përmes një personazhi i cili në shqiptim të parë duket shumë tipik, madje edhe ka një emër shumë kosovar tipik, Destan Berisha. Por shumë çka është atipike rreth tij. Krejt në fund, autori u shpreh shumë falënderues ndaj të gjithë atyre të cilët e përkrahën në këtë rrugëtim. Ai madje nuk la pa i përmendur edhe disa veçanti të librit, të cilët lexuesi do ta kenë mundësinë t'i shohin pasi ta kenë lexuar.
veçantit e librit është sepse se cili në fund të leximit da ketë një gjykim të vetë, sepse u përmendën me të drejtë edhe nga ambasadori dhe nga zoti Afrim Demiri, që nuk duhet të shihet, nuk duhet të paragjykohet para se të njësë të lexohet, sepse se cili pasaj do të gjenë vetën në një pjesë saktume të librit, dikush për shkak të ndjesie kombëtare, dikush për ndjesie familjare, dikush për ndjesie rajonale, lokale, edhe shumë çka tjetër. Unë do ndalem në dy aspekte, si që edhe libri e ka një nën titull, dy jetët e Destan Berishës, Afrimi tha shumë jetë edhe e qëndronë. Mirë po, unë do të flasë për dy antë të mija të librit të raportit tim. E para unë shumë personale. Realisht, ky libër më ka zgjatë dikun rrëth 4 vite të hulumtimit. Edhe unë si fëmi në rajoni Bringavi, pra në rajoni Vërrinit që quhet, ofër Prizrenit, për mirë, edhe në Prizren, jam rrit me këto storje të rrëfimet në përshpia që besoj se cili i kemi dëgju, i kemi të fresta për një ballist, për një nacionalist, për luftën e dytë botërore, për një tafër në tonin i cili është arrestu dhe s'ka dalë kur, nuk ka po dritën, ose se si janë ndo padrejtisht shtetet, Kosova edhe Shqipëria, janë ndo popit, janë ndo familjet, dhe kjo lloj historie mund ka intrigu vazhdimisht, dhe si të them, kam pas edhe një lloj kështu personazhi në atë kohë, edhe si për shkak edhe të kohës luftës dytë botërore, edhe një lloj legjende për Destan Berishën. Ky libër është përmbledhur në 11 kapituj. Për më tepër, ky është libri i parë i promovuar nga autori Bashmir Xhemaj.